Amnistia fiskale, nëse zbatohet siç duhet, mund të ndikojë në uljen e nivelit të informalitetit. Kështu deklaroi sot guvernatori Gent Seko në Komisionin Ekonomisë gjatë raportimit vjetor, teksa deputetët kërkuan mendim për nismën e re të qeverisë, për të cilën nuk ka ende një draft zyrtar. Ai evidentoi edhe risjet që vijnë nga kjo amnisti. Amnistia fiskale në radhë parë do të rriste injektimin e likuiditeteve në ekonomi, por benefiti më i madh që ne shohim është formalizimi i ekonomisë. Pra, nga krahu tjetër, amnistia fiskale ka dy rreziqe kryesore, të cilat parë është shmangja e kriminalitetit dhe e korrupsionit në këtë deklarim, dhe në radhë të dy duhet shmangur koncepti që do të ketë përsëritje amnistish. Pra, bërja amnistisë duhet jetë e qartë që bëhet një herë për gjithmonë. Veç thirrjes për më shumë përpjekje për luftën ndaj pastrimit të parave, deputetët e komisionit ngritën shqetësime të mëdha, veçanërisht për institucionet e mikrokredisë dhe i kërkuan bankës më shumë kontroll ndaj tyre për të ndalur abuzimet. Për 7 minuta merri kredi, thotë. Vitin kredinë e parë ke falas thotë. Është një lloj propagande e neveritshme. E neveritshme, por që nuk thot vërtetën më. Këta njerëz qytetarë që vjen falen tek ata për të marrë këtë, nuk shikojnë më fare nga sytë se ç'a shkruhet në ato kontratat e tyre sa përqind kanë. Janë njerëz që duhen lekët për momentin e parë, i fer po mbasin gjithçka këta njerëz si qytetarë. Unë do isha të mos ekzistonin fare ato. Din natyrisht normat e interesit do të jenë më të larta se bankat, por sa, sigurisht jo pafund. Për këtë arsye ne bëmë një rregullore për t'i kufizuar. I futëm në mesatarën e bankave dhe i shtuam 30% që mos të shkojnë shmëndurisht në nivellet larta dhe të abuzojnë ose përfitojnë. Ndërsa lidhur me pasojat e luftës që kanë sjellë rritje të fortë të çmimeve, Seko deklaroi në komision se qeveria duhet vazhdojë të mbështesë shtresat më në nevojë, pasi pasojat do të jenë afatgjata.